Sikurse edhe thash pak më herë, do të flasim në këtë pjesë të fundit më të në informacion. Për turizmin, Shqipëria në fakt po konsolidohet si një destinacion turistik I rëndësishëm në rajon, me 11.7 milion vizitorë të huaj në vitin 2024, për cilat janë sfidat e turizmit në Shqipëri. Çfarë masash duhet marrin autoritetet për të mbetur atraktive dhe për të qenë një vend që zgjidhemi nga turistët? Mbi këtë temë do zhvillojmë një bisedë me zotin Bulut Baĝci, I cili është presidenti I Forumit Botëror të Turizmit. Welcome and thank you for being here. Thank you very much, madam. Zoti Baġci, cili është qëllimi I vizitës tuaj në Shqipëri dhe si e shihni vendin tonë në fushën e turizmit, duke patur parasysh se gjatë vitit 2024 u regjistruan jo pak, po mbi 11 milion turist. Now I will make the question in English and another translator will make the translation. What is the purpose of your visit to Albania and how do you see our country in the field of tourism, considering that during the year 2024, not a few but more than 11 million tourists were registered here in Albania? Yeah, actually, thank you very much. This is my first time in Albania, but I'm shocked because what I see and what I expect totally different. Kjo është hera ime e parë në Shqipëri dhe jam pak sa I habitur sepse ajo çfarë prisja dhe ajo çfarë gjeta janë krejtësisht të ndryshme. After then, I met with the Madam Ilvadaci. After then, we had a fruitful meetings. Jam takuar me zonjën Ilvadaci dhe kemi pasur edhe takime të tjera. And then, actually, we get all the information about the Albania tourism. Dhe kemi marrë të gjithë informacionin e duhur për turizmin në Shqipëri. We visit all around the world. We travel all around the world. But the thing is, this, especially the region that I see, is totally different, and the success of Albania tourism is totally different. Ne kemi vizituar të gjithë botën, kemi udhëtuar në për të gjithë botën, por në veçanti ky rajon është I veçantë dhe shohim një përparim të madh në fushën e turizmit. Because you host, as you mentioned, 11 million tourists. Yes. So it's a big success for Albania. But let me give some small feedbacks from the numbers. Okay. Last week I made a presentation in the Arab Aviation Summit. Javën e kaluar unë bëra një prezantim në një summit në Arabi dhe më lejoni t'ju them paraprakisht se 11 milion turist është një shifër shumë e suksesshme. Now the tourism all around the world, the number of tourists is arriving all around the world traveling is 1.4 billion people. Totali I turistëve në të gjithë botën është 1.4 miliard. And almost 10% of all around the world, this GDP, gross domestic product, is coming from tourism. Dhe rreth 10% e GDP-s botërore vjen nga turizmi. And the number in 2050 means that after 25 years, it will be 5 billion people is traveling all around the world. Dhe kjo shifër do të jetë shumë herë më e madhe në vitin 2050. Parashikimet janë që kjo shifër do të jetë disa fish më e madhe. And the number will increase. Yes. The population, I mean the people who is working in the tourism and who is giving support will increase 10 to 13%. Dhe ndërkohë që numri I turistëve rritet, do të rritet edhe numri atyre që janë të punësuar në fushën e turizmit, do të rritet me 20 deri në 30%. Means that Albania already recognize how tourism is powerful and receiving the tourists. They see that the importance of the tourism, and then thanks to the Prime Minister and his vision, so he is supporting all the tourism people and all the tourism industry. Kjo do të thotë se Shqipëria ka kuptuar rëndësinë e turizmit dhe të industrisë që vjen me turistët dhe në mënyrë të veçantë ka kuptuar edhe kryeministri I cili po e mbështet këtë sektor. In our perspective, there are two oils. One is the black oil, is the crude oil. The other is the green oil. Green oil is the tourism. Në perspektivën tonë ka dy lloje nafte. E para është nafta reale, ajo që ne njohim, dhe e dyta është, le të themi, nafta jeshile, pra pikërisht turizmi. Means that the people come to spend. Yes, of course. Kjo do të thotë që njerëzit vinë këtu për të shpenzuar. So because of all the coastal areas, as we visit today also, some places at the south, after then we come back, and even in Tirana. So this is my first time, but it's fabulous because not only the city, the people is very nice, polite, and Kjo plus... është hera ime e parë në Tiranë dhe kam vënë re që jo vetëm vendi është shumë I bukur, por edhe njerëzit janë mikpritës, janë të këndshëm.
Plus, what I can say, the gastronomy. Gastronomy is very nice. Dhe për më tepër, ajo që duhet të them, gastronomia është shumë e mirë. So this is my first observation about Albania. So also we have a strong ties before the years I'm a Turkish citizen. So I don't feel like I come a different country. I feel like welcoming to my home. Këto janë përshtypjet e mia të para si vizitor për herë të parë në Shqipëri, por më duhet të them se duke qenë shtetas turk, unë ndjej veten sikur nuk po vi këtu për herë të parë, më duket sikur kam qenë edhe më përpara këtu. What has made Albania attractive to foreign tourists right now? About your opinion? Yeah, my opinion is now the tourism in Albania is mainly focused on the coastal area. Mendoj se turizmi aktualisht është I fokusuar kryesisht në zonën bregdetare. And the advantage of Albania is they have lots of lots of visa-free countries. This is the most advantaged area that I see. Dhe avantazhi juaj është se jeni në listën e vendeve pa viza dhe kjo është një gjë shumë e mirë. You already developing the airport, you already developing the airline, the Air Albania. So what I see for tourism, there are 3 must. Ju keni një aeroport të zhvilluar, keni linja të shumta ajrore dhe unë mendoj se në këtë pikë janë 3 kushte të domosdoshme. First one is the security. Yes. E para është siguria. Because nobody goes if there is any risk there, even for the tourist or anything else. Sepse askush nuk e viziton një vend tjetër nëse ka ndonjë rrezik. I don't want to say any something wrong, but what I can say, for example, today, Santorini, there is an earthquake and then it's ongoing things. Le të marrim për shembull rastin e Santorinit në Greqi ku kohët e fundit ra një tërmet. Even some small things are happening, the tourists are afraid to go there. Edhe nëse gjëja më e vogël ndodh, kjo I tremb turistët. Because as a tourist you have a 1 week in a whole year or 2 weeks, you want to spend with your family or you want to spend with your friends, but you want to spend it's a good and clean environment, safety, yeah. Sepse ti mund të kesh vetëm një javë pushim në një vit të tërë dhe këtë kohë do ta kalosh me familjen, me miqt dhe do ta kalosh bukur. It's not important that on the safety it's a nature-made or man-made. So the safety is the key for this. Siguria gjithmonë lidhet me faktorë që lidhen me natyrën apo me njerëzit, por kjo duhet të jetë është e domosdoshme si çështje. Second one is the infrastructure and mobility. Kushti I dytë është infrastruktura dhe lëvizshmëria, pra transporti. So where the tourists are coming, they want to go to a proper road. They want to go out and then walk on the proper streets. And they want to go and see when they are coming with the proper plane. Or they need to come not 3 or 4 connections directly. Pra, kur një turist vjen, ai pret një rrugë të mirë, rrugë të sigurta dhe linja të përshtatshme për të lëvizur brenda një vendi. And the most important thing is also the infrastructure. Yes. As I mentioned, when a tourist comes, so he want to go to place at the fastest and then at the cleanest and the right way. Pra, infrastruktura është shumë e rëndësishme. Kur një turist vjen, shkon në një vend të huaj, do që një distancë ta përshkojë në një kohë sa më të shkurtër. What can I say for the Albania? It's not by chance that you are receiving 11 million tourists last year. Pra, ajo që mund të them për Shqipërinë është se jo rastësisst ju keni pritur më shumë se 11 milion turistë Because në vit. you already finished the check marks. After then the people are coming and it will continue. It's going over. Sepse ju I keni plotësuar këto kushte dhe turistët kanë filluar të vinë dhe do të vinë akoma më shumë. And the third one is the promotion that Albania is already started. Dhe kushti I tretë është promocioni, pra ajo që Shqipëria ka nisur ta bëjë. And also I really want to thank when I see the population and the people for the diaspora of Albania for all around the world because they are the most comers also. Yes. Dhe në këtë pikë dua të falenderoj sidomos diasporën shqiptare sepse ata përbëjnë shumicën e turistëve, le të themi. In your opinion, does Albania have the capacities for the development of mass tourism?
Actually, this is the mass tourism is the, for my perspective. First of all, please, let me to make the question in Albanian. A I ka kapacitetet Shqipëria në këndvështrimin tuaj për zhvillimin e turizmit masiv, është pyetja që unë sapo I bëra zotit Baġci. Yeah, for mass tourism, for me is most of the people chicken and egg theory. But for me, the tourism profession, because I spent 25 years on this area, on tourism, and I always advise the prime ministers and ministers, so we discuss a lot. On the other perspective, I'm the hotel investor. Unë kam 25 vjetë në këtë fushë dhe kam këshilluar kryeministra të ndryshëm në lidhje me çështjet e turizmit. With this perspective, the people are saying that when we approach is the mass tourism, so they are coming, they are consuming the nature. So this is the thing that we have to focus, one thing. So this is the reality, and these people want this product. So if you provide this product, then it's okay. If you don't want to provide, there are lots of rivals are providing that. So this is the thing that we have to understand. Sa I takon turizmit masiv, unë kam këndvështrimin tim. Pra, nëse turistët duan këtë produkt dhe ti mund t'u afrosh, ata do të vinë këtu. Nëse ti nuk ja u ofron dot, ata do të shkojnë në një vend tjetër. So end of the story, tourism is a one product. It means that you offer the hotel, you offer the accommodation, you offer the touristic activities, but when you are designing the product, how you make it rich, it's your differentiation. Pra, në fund të fundit, turizmi është produkti, është ajo që ti ofron, akomodimi, siguria, ushqimi e të tjerë. Dhe mënyra se si ti ofron këtë, bën atëherë, krijon atë profilin tënd në turizëm. So, especially on our coastal area, means that Antalya, before it was some parts of the Syria, Lebanon, come back to Egypt, Morocco, all the coastal areas, even the northern coast, as we are now. So we are using and consuming the same sea. Le të ndalem te rasti I Turqisë, për shembull marrim Antalyan ose zona të tjera në atë bregdet, për shembull Egjipti. Të gjithë ne përdorim dhe konsumojmë të njëjtin det. So what is our differentiation is our people and our cuisine. Because the sea is the same. Yes. Pra, ajo që na diferencon janë njerëzit, janë popujt tanë dhe kuzhina karakteristike e secilit prej tyre, sepse ne kemi të njëjtin det. So if you don't provide this service, other countries providing. Pra, nëse ti nuk e ofron këtë shërbim, do ta ofrojnë të tjerët. That's why we have to understand first the product. When we understand the product, it's easy to comment and it's easy to manage. Pra, e rëndësishme është të kuptojmë se çfarë produkti ofrojmë dhe nëse e kemi kuptuar këtë, pastaj rruga është më e lehtë. But one thing I can comment on this, because Albania is at the starting and now it's in the second phase to developing the tourism. So when developing this mass tourism, it's very important that putting inside also the cities, also the villages, also the community. So when you put inside, you will never suffer like the big giants like Antalya or other places. Shqipëria tani është në fazën e dytë të turizmit dhe ajo që unë dua ta vëtheksim dhe që Shqipëria duhet ta ketë parasysh është që brenda këtij produkti të fusë qytetet, fshatrat, komunitetet, pra të krijojë profilin e vet në fushën e turizmit. It have to be done inclusively. Pra duhet një strategji inkluzive, gjithëpërfshirëse. For example, today why the Egypt is suffering? Because they create the big holiday places. Even in my city, Antalya, we create lots of big holiday places. The 600 room, 1,000 room, 2,000 rooms. But end of the story, only there is one community is working that. But when the tourist is not out of the places. So when we are designing this for Albania, we have to create the mindset how to get this tourist out with the community. Pra, në një farë mënyrë ne duhet të bëjmë që të shkojnë në paralel resortet e mëdha, komplekse që ndërtohen me komunitetet. A e shihni afatgjatë këta atraksion të huajve për Shqipërinë? Do you see this long-term attraction of foreigners to Albania? I can say like one thing. In the world, the tourism is done
very good samples and very bad samples. But I just want to give one good sample. Ka një gjë që dua ta them, në fushën e turizmit ka shembuj shumë të mirë dhe shembuj le të themi jo kaq të mirë. Më lejoni të ndalim te një shembull i mirë. Dubai is almost like the size of Tehran as a city. Dubai është le të themi një vend i vogël si qytet. But Dubai is receiving the tourists, I mean, they maybe half of Turkey. I mean, that Turkey is receiving. Means that it's a good sample. So if it's designed perfectly, you can receive a lot of tourists and wealthy tourists. Dubai pret turist gati sa gjysma e Turqisë, që do të thotë ka ndërtuar një shembull të mirë dhe nëse ti ndërton diçka të mirë, bëhu gati që të presësh turist. And your advantage in Albania is the location. You are in the heart of Europe. Dhe avantazhi juaj avantazhi i Shqipërisë është pikërisht vendodhja, ju ndodheni në zemër të Europës. For example, if I'm a tourist in Italy or if I'm a tourist, I mean, I'm a person, citizen in the Belgium, why I try if I have the same service, quality service in the Albania, why I am going to down so I can use here because it's next to my home. Pra, nëse unë jetoj në Itali ose le të themi në Belgjik, pse unë duhet të shkoj diku tjetër kur mund të vi në Shqipëri? Është shumë afër. But I really, on this process, what I see and what I observe, I really thank to Prime Minister Edrama because all these things are happening with his leadership. Because when you are implementing tourism, it's very important that the political wish. Por ajo që dua të theksoj edhe një herë është vullneti i Zotit Kryeministër, sepse kur vë në zbatim turizmin është shumë i rëndësishëm vullneti politik. Because as an investor, you come from the abroad and you see, but if you face any trouble in the implementation, for example, you start to construction, but the problems are coming. We are seeing this in some other countries, but that's why it's very important the political willing to be inside and to lead the process. Për shembull, nëse ti je investitor dhe do të vish të investosh në Shqipëri ose je një investitor vendas dhe do të investosh dhe nëse has pengesa, atëherë kjo nuk të çon askund. Prandaj për mua është shumë e rëndësishme vullneti politik në mënyrë që të çlirohet rruga dhe procesi të ecë përpara. And what I can say as a sum, Albania is almost on my forecast is very soon 15 million tourists, very soon, 15 million tourists. Maybe since this year? In 3 years. In 3 years. Do shta këtë vit ose brenda 3 viteve? Don't expect too much late, in 3 years. Dhe më lejoni të bëj edhe një parashikim që brenda 3 vitesh ndoshta Shqipëria mund të arrijë krejtësisht 15 milion turistë. And this will give courage to the investors in the local people, local investors, because when the people see more tourists are coming, the people try to invest more. Dhe kjo do t'i bëj mirë komunitetit lokal të zonave turistike, sepse ata që shohin që shumë turistë po vinë, atëherë do të nxiten të bëjnë investime të tjera. And I just want to say something small. What is making you unique is your culture. Dhe dua të shtoj edhe diçka të vogël, por të rëndësishme. Ajo që ju bën unik është kultura juaj. Thank you. Thank you very much for being here and was such a big pleasure for us. Thank you.